Zëvesministër, si janë nësot? A janë i mirë? A u lodhët hiqë, a jo? A dinit pakten qëfar ligji mbron nësot? A je i sigurt se sot e keni ligjin e dur dhe që nuk e keni gabuar si para dy ditë? Të nderuar qytetarë, edhe pse ndoshta zëvesministri nuk do të më përgjigjet mua, unë jam i sigur se ai mendon se sot e mbron ligjin e duhur. Ma dhe është shumë i sigur se sot nuk ka gabuar ligjin. E mbron atë të duhur. Mi po edhe pse ai ndjehet shumë i sigur, unë i them, prap, zëvesministër, prap dallash e ke. Prap e ke huq ligjin sot. E ke ngatru totalisht. Pse e ka ngatru ligjin zëvesministri? Dhe pastaj shoh pse mandej do të ngatrohen edhe deputetët e BD-s kur do ta votojnë këtë ligj. Ja po a them. Propozim ligjin fjalë ka të bëjë me marrveshjen për PUA që do të shërbejë për ndërtimin e linjës hekurudhore Beljakovsk-Krivapallank në gjatësi prej 30 km. Vlera e këtij projekti është 145 milion euro. Ja shtojmë edhe 40 milion euro të asaj pjesës Kumanov-Beljakovsk, bëhet 180 milion euro. Me siguri pyetni ku është gabimi këtu? Ja ku është gabimi? Të ndërruar qytetarë, prej në Kumanov deri në Beljakovsk, dhe prej në Beljakovsk e deri në Krivapallanc, unë nuk besoj që BDI ka marrë shumë vota. Votat me sa di unë, BDI ka marrë, jo në lingje, në përëndim të koridorit 8. A dini qëfar gabimi bëni zëvendës ministër, ku këto 180 milion euro, investoni për kotë dhe leje që për kotë, po këto 145 milion euro të qytetarve do t'i rëndoni në më shumë, sepse do t'vi e koha që këtë hua t'u akthejnë ata. Pra si që shifni, këj gabimi juaj do e kushton shumë qytetarve tanë. Kjo qasje e gabuar e qeverisë vëmëro BD-i, vërejt gjithandej. Çdo projekt që realizon, pavarësisht kostos së saj, pavarësisht se në fund dalin të dështuara, ka një ide dhe një qëllim. Zhvillim në përvendbanimet maqedonase, shkatrim të atyre shqiptare, perspektivë për Maqedoninë lindore, ngecje në Maqedoninë perëndimore. Jemi mësuar me këtë qasje, me këtë mentalitet vjetër të shtypjes së shqiptare. Por si arritët edhe ju këtë mentalitet të angulitin në mendje, vërtet se kam të qartë. Si e pranoni këtë projekt, kur nuk ka asnjë arsye të shmëri ekonomike, po dihet koridori 8 prej ku duhet të filloj, prej Republikës Shqipërisë e Këndej, e jo prej Askundit, e në hiç, si që propozoni ju. Spjegojni shqiptarve, pse i hudh në kotë 180 milion euro, kur mundeshit, këto parat i kishit investuar në linjën e kurudhore Kërçov-Strup. Vetëm 60 kilometra nevojitet që të ndërtoni e kurudhën, që të lidheni me portin e Durrësit. Dhe këtë ta bëshit së paku për liderin e juaj, doktor profesorin. 10 vite i shkreti flet se do ta bëjmë koridorin 8, do të realizojmë. Ai pas ka menduar që 10 vite ta realizon koridorin 8 Kumanov-Krivapallank. 180 milion euro për këtë gjë pas ka folur deri tani. Ndërsa ti kishit investuar ju këta para, edhe ta kishin lidhë e kurudhën Kërçov, ta kishin ndërtuar linë me portin e Durrësit,
Pastaj, do të aplotësoshi shumë kolaj edhe këtë dëshirë tuajin, pas një loj problemi, shumë letë, kjo hekuru do të ndërtonte edhe këtë pjesën tjetër në Kriva Palankën. Sepse, lidhja me Shqiprinë e koridorit 8 do të jep jetë, do të gjallëron ekonominë e Strugës, Kërçovës, Dibrës, Gostivarit, Tetovës, Shkupit e Kumanovës dhe edhe gjithë Maqedonisë. Është i vetmi shpëtim ekonomik koridorit 8 për Maqedoninë. Mira më, jo me në Kriva Palankë, sepse kur gjahat janë nuk ndërtohet. I vetmi shpëtim është linja Kërçov-Linë që do ta lidh me portin e Durrësit. Përveç zhvillimit ekonomik dhe investimit kapital, që do të mundësojë investimet kapitale shqiptare të hinë Maqedoninë Perëndimore, do të kishim edhe zhvillim të tjerë, gjithëmbashëm, turizmit, kulturës dhe sferave tjera. Po, s'keni pa ju, këto projekte nuk përputhen me politikën servile të partisë tuaj. Jam i sigur që as pak s'më ke kuptuar që kam folur. Juve knasheni, vetëm kur u a thonë dë njëherë, Gruevski apo Stavreski, bravo care, na i do varsi. Dobro, godë, brani zakonat.